Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Bamiresi Halil Kastrati humb njeriun në shtrenjtë të familjes. Një lajm i hidhur vjen nga njeriu human Halil Kastrati, pasi mësohet se motra e tij ka ndëruar jetë në moshën 47 vjeçare. Një humbje e madhe për të dhe për familjarët. Lajmërimin e ka bërë Halil Kastrati në rrjetet sociale, ku shkruan: Motra ime, loçka ime, të Zotit jemi dhe të ai do të kthehemi. Të dashur familjar, miq e dashamir, sot në moshën 47 vjeçare ndëroi jetë motra ime e vogël, Nashide Kastrati Mustafa. Vërimi do të bëhet nesër me namaz të xhumas në fshatin Guri Kuq, në komunën e Rahovecit. O Zot, mëshiroje dhe shpërbleje me xhenet. Shkruan Halil Kastrati në postimin e tij. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.